Përshëndetje, sot do përgatisim një byrek me mish. E bluaj mishin, ne tigan hedhim vaj ulliri, po ashtu qepen, mishin, krip dhe biber, i skuqim. Hedhim 400 ml ujë, krip dhe miell, i përzim mirë dhe e marrim këtë formë. E lëm që të pushon, këtu kam gjalp të shkrier dhe vaj. Pasi ka pushuar për 20 minuta, e ndojmë brumin e 10 kulaç. Do më thoni do e bëjmë një pite apo byrek me 2 peta. Në petën e parë hedhim 4 kulaç, kurse në petën e dytë hedhim 6. I lyjmë kështu. Edhe shikojeni, mua dhe mami po më ndihmon. E shtrim petën e parë me 4 kulaç, hedhim mishin e ferguar, hedhim petën e dytë sipër, e kthejmë rrethin, edhe hedhim gjalpën dhe pikim për 40 minuta, dikon 200 gradë. E kam shoqëruar me kos, tranguj edhe domate. E prejmë edhe shikojeni. Video flet vetë. Mua si gjithmonë, vetëm e bëf mirë. Faleminderit që më ndiqni.